Motra ka shpërthyer në lot dhe është lutur oficerëve të policisë për të parë vëllahën. Ndërkohë Report TV kapi momentin kur përvathi doli nga gjykata, ndërsa përshëndet i buzëqeshur me dorë familjarët. Masa e sigurisë për Florian Përvathin nuk zgjati shumë, për shkak se adoleshenti kyçigojen përpara gjyqtarëve. Nuk është se pritej ndonjë vendim ndryshe, patjetër, për shkak të veprës. Normalisht që është vepër me rrezikshmëri theksuar shoqërore, por në fakt është rasti i parë kur ka dy viktima. Një që ka ndruar jetë dhe përfitoi nga rasti të shprehë ngushëllimet e mia dhe familjarëve të ndjerit, por viktima e dytë që për mendimin tim nuk do të jetë e fundit është dhe autori i veprës penale, sepse nga pak të gjithë i kemi bërë fajtor dhe i kemi nxitur të kryejnë këto lloj krimesh, qoftë ne duke i përcaktuar si gjakmarrjen si vepër penale. Klienti im që është i mitur në konflikt me ligjin është fëmija, këtë mos e harroni kur. Ishte mjafti tronditur, dhe për të usiguroj. 17 vjeçari Florian Përvathi nga Manatia e Lezhës do të qëndrojë në arrest me burg deri në përfundim të hetimeve. Mbi të rëndojnë tre akuza: vrasja për gjakmarrje, mbajtja pa leje armëve dhe mbajtja pa leje armëve të gjuetis. Burimet thanë se përpos pistoletës me mulli, në të cilën kreu vrasjen, në banesë i është gjetur edhe një armë gjahu. Përvathi ka pranuar krimin duke thënë se vrau 65 vjeçarin Lek Gjonaj për të marr hakun. 13 vite më parë, vëllai i viktimës i kishte vrarë të atin.